Moderatorja bukuroshe Kiara Tito është zgjuar ditën e sotme duke u ankuar për një problem që u ndodh të gjitha femrave kur janë shtatëzan. Ajo ka publikuar një foto në profilin e saj Instagram ku shfaqet me pantallonat e grisura tek pjesa e barkut. Kiara e ka shoqëruar këtë foto me mbishkrimin që thot: "Pantallonat e mia së fundmi" dhe në fund ka vendosur një emoji duke qeshur me lodh dhe një palë gërshër. Tani ose moderatores i janë grisur pantallonat ose ajo i ka prerë vetë në mënyrë që ta lirojnë tek pjesa e barkut. Në këtë foto me siguri e kanë ndjerë veten shumë femra të cilat e kanë kaluar si etapë ose po e kalojnë njësoj si Kiara. Dihet tashmë që barku sa vjen e rritet dhe duhen rroba më të gjera dhe më të mëdha në numër. Por në pamundësi apo edhe dëshirë mund edhe të veprojnë si Kiara që i modifikon rrobat e saj vetë dhe ja krijon kushtet bebit që po rritet brenda saj dhe shumë shpejt pritet të vijë në jetë. Komoditeti është një ndër gjërat që fermat duan kur janë në këtë gjendje. Si dhe të qenurit e qetë dhe jo nën stres. Me siguri Kiara ja plotëson vetes këto kushte ashtu si kurse dhe shumë femrat të tjera që kalojnë të njëjtën gjë.